Taktikat e luftës hibride të Rusisë kundër Perëndimit mund të çojnë përfundimisht që NATO të aktivizojë nënin pesë të mbrojtjes. Pra lajmërimi është dhënë nga shefi i inteligjencës gjermane, Bruno Kahl, i cili shtoi se Rusia mund të shtojë sulmet e saj hibride, të cilat mund të variojnë nga aktet fizike të sabotazhit, si zarvonja deri te sulmet kibernetike dhe fushatat e dezinformimit. Nëni 5 i NATO-s është një angazhim politik nga të gjitha vendet anëtare të Aleancës për të ardhur në ndihmë çdo antari, sovraniteti ose territori të cilit sulmohet. Pra, nëse sulmohet një shtet antar i Aleancës, atëherë të gjitha shtetet antare futen në luftë për të. Kahl tha se një analizë inteligjencës gjermane sugjeron që shefat e Ministrisë Ruse të Mbrojtjes dyshojnë nëse Neni 5 do të përdoret në fakt në rast të një sulmi ndaj një antari. Sekretari i Përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte paralajmëroi në fillim të këtij muaji se Moska po kryente një fushat intensifikimi të sulmeve hibride ndaj objektivave perëndimore dhe tha se vija e parë e luftës së Rusisë në Ukrainë ishte shtrirë në rajonin e Baltikut dhe në të gjithë Europën. Dy kablo komunikimi në New York që kalonin midis Gjermanisë dhe Finlandës në detin Baltik u prenë javën e kaluar. Ministri Gjermani i Mbrojtjes tha se kjo dukej si një akt sabotimi dhe një aksion hibrid, megjithëse fajtori nuk dihej. Ka patur gjithashtu disa sulme me zjarvonje të gjithë Europën muajt e fundit dhe një rritje e sulmeve kibernetike, me aktorë rusë që besohet si janë përgjegjës. Kremlini nga ana tjetër ka mohuar vazhdimsisht përgjegjësinë për incidente të tilla.